o piçke. Si motrat edhe Hajde, vjen ma në gojë me atë gojën e madhe, vetëm ti nga shtëpia, o piçke. Live ju shifsha familje O piçke dil nga shtëpia se mos të qiva ato robt e shtëpisë, dile. Dile piçka, dil nga shtëpia. Ku je Dile shifsha kërkoja atit motra? aty që ke live të atë ku lokacionin ku je. Ku je? Unë jam te tivi motrës tate, vija Po sa beri mira i mili me ata të qitë e motrës, numri telefonit piçke. 066 Si ke pa më mbrëmra. Pjesë motrës tate dhe bolet mbyll. Qifsha robt e shtëpisë. O Biljala, nuk e ke parë qa pleme i vanë mbrëmrëp, me tek pleme ka rëncuar mbyfrë. Po ky është barbon o vlla, ky është barbon cirku. Mirë zemri vllai. Ti ke i çek ta byt qirin. I ke vlla futu me ata shokët e tu çka ke shumë na plote. I që këtë piçkën e të shanë ky na rob mos ja qi ato rob se më vajti kur e dëgjova që të shaun na rob miku piçke mendjes më vajti tensioni 1 milion. Ja qi ato rob të shtëpisë ti piçkës. Psikopatë, vlla. Unë i them këtij psikopatit, bo përmendë njerëz të shtëpisë e mbaje për. Urdhëro. Birmingham i fol vlla. Se nuk kam mirë dhe internet më duket. Se s'kam mirë dhe internet, dëgjoj vllajin. Mos u mirë me Barbona, se ky nuk ja vlen me pagu edhe një pound Ai, më marrë me raftë. Më dëgjoj pak, më dëgjoj, dëgjoj vllajin pak. Më mori dhe mua në telefon, fa, kam fotot e motrës banditit do me i postuj, fash, vlla, leri njerëz të shtëpisë rahat. Mos me njerëz të shtëpisë, i fash. Ta shifsha familje dhe ty. Do të thot vllai do të thot vetëm vllai një fjalë. Po qa vlla Nuk ja hap zërin se kam çfarë Birmingham, prandaj e kam bllokuar zërin. Nuk Qa vllai nuk kari. pute. Po këti do qie motra, po është na vjen zor me i dy durt me këtë llumbin, me këtë llumbin na vjen zor me i dy durt me këtë, se ky nuk ja vlen me i bë edhe një cent Ta botre tjerë. këtij. Zero. O O vlla, Gucci, o më pyeti dhe Birmingham, mua, fa, kam shifsha fotot tërë ditën, goje. më kanë nis fotot e O pjesëtarët Birmingham, familjes të shifsha banditit. fis, o Thash, vlla, Klajt mos me njerëz të Kurti, shifsha rob në shtëpisë. ty, shifsha Leri njerëz të shtëpisë rahat, i fash, mbaje personale. O Klajt Kurti, shifsha O, rob rob ti në lumtë gojë. aty dje. Ti Gucci, Birmingham. Rob Kam vlla bandit. mos të kam vlla mos u shasin mos u shasin nuk ja vlen. Dëgjoj vllai, mund ta them vetëm një fjalë. Dëgjoj, të kam vlla mos u shasin nuk ja vlen. Na, nuk sham, vlla, më. O bandit, lum dora, vlla. Për zotin më futem burg Ah, të gjë. kam Lum dora për çaj ke bërë. Të lum dora, ajo plemra, tet pleme kanë çuar për. Ika vlla, O të shifsha ty dhe banditin mbyt karasem Dubai rob shifsha. ika vlla si jam me njerëz, si jam me çuna. Shifsha familje 25 Vetëm të kam vlla rujtje se mos u sham. Respekt. Ka pagu 25.000 pound sembi Dubai të shifsha familje në Guq. Shifsha të motrën në rob, që të ka shifsha gru në bjondo Guq. Ta pallofsha gru në kar, se vdes për gratë bjondo unë. Qaje më këtë pjesë motrë, këtë guq kari, na ka rrit kari. Kja rob shima. Po qa put live më bu, këtë ama. Me një shuplak. Do fap ki për burë, ki vdes për fap në pus më Teo ta ti po rritë live im, se unë iki, hajde të lë vetëm si të lë. Shifsha rob e gjithë djekset e tu. Mamin mu më pjef ku ta kesh pyet. Shifsha rob ti dhe djekset e tu. Na, Shifsha motrën ti dhe djekset e tu. ike byfqim se hangre një plem Shifsha rob. motrën ti dhe djekset e tu. Me një plem rob të shtëpisë. Shifsha gruan ty dhe djekset e tu. O guq, o barikarist. Shifsha gruan o guq bjonde, si ta ka shi semi Dubai. Sa lek dha semi masi qiu gruan, tregoj shqiptarëve. O mam, do më gjuj Sami mua një luan të lutem, si O, foje? o të shifsha gruan o guq si ta qiu semi Dubai. Qiu semi? A qiu semi? A? A qiu semi Dubai? A qiu e ty o ka? O sem, o sem, zire. O njerëz, like e share një qik, like e share, do flasim pa me qa ka ndodhur me Klajdin, se sa i mora vesh muhabetet e ne. Po që ka not më vlla, si që s'ka not, që bëni tragjike më bro. Unë me banditin kam qa kam me ne. E kam atë time me banditin edhe është e imja personale me mua me banditin. Po, a njerëz, like edhe share, like and share, please. Gabimi jot, Klajdi, është edhe të fash para se t'ja nisje. Mos me pjesëtar të shtëpisë, mos me pjesëtar të familjes. Po ti të ka qitë babën, ti vëzë s'ka bu varrezët e babës TikTok, po që s'ka bo për guq. Po mirë, po, mirë, mua më shan nga baba e vdekur, prandaj ta fash. Po, Mos të ka qitë dhe varrezët i kanë qitë TikTok të bish. Unë nuk po them ndonjë gjë. Dëgjoj. Pastaj banditi, të kur ai në Ersemi Dubai tha, di që tha, gjithë tropojanëve tha, ja u shira, tha i nxjerr njerëzit nga varri, tha ja u nxjerr të vdekmit nga varri. Që se që në të rëbëja në kap semin po e fale si i dha banditi 30.000 pound, apo ke harru ti? O, o, o Clyde, nuk po them ndonjë gjë vlla, sikur unë me banditin ti e di vetë ça gjendje që jemi, po ke bërë gabime ta mori shoku im telefon mbrapa të gjesh pak mu se mu mori shoku im i ngushtë telefon prej Burrele, kam 3 vjet e gjysë shok që më ka dhënë bukë. Po, nuk nuk po diskutoj ndonjë gjë për ça të ndodhi. Aty Jo mo që ta shpjegoj unë, më tha shoku im tha hajde pim pim një diçka, tha mua hajde shtu ke shishat. Dal une, më kishte pru 4 veta, në makinë ai s'ishte vetë, edhe unë nuk hipa në makinë. E mora në telefon ku je, tha jam te shishat, shkoj ke shishat une, edhe kthehem unë mrapsht se s'ishte as aty ke shishat, kthehem mrapsht unë edhe kur dalin këto ne si dhe kur lëshon këto 4-5 veta, bym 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 mas koke ku mrapa ndjenja, si kom thënë atë, edhe tap isha. Lo, do të them dy gjëra vëlla, po deshe merri përsipër, po deshe mos. Unë me ça kam parë vëlla, Ti me atë jepi gaz, jepi gaz sa të duash. Edhe unë, nuk po them ndonjë gjë se e kam shokun atë, se s'dua me ja përmend emrin. Po të thash para se me ja nis vëlla, mos ja përmend njerëz të shtëpisë. Ça ke me atë lëre me atë vëlla, pse duhet me qas pjesëtar? Robt e shtëpisë nuk do ketë kthim vëlla. Po mirë, ju që janë shani familje njëri tjetrit, si ju duket ju? Po vajt, vajt e nxori pjesëtarët e shtëpisë o Klajd. Po unë do t'ja nxjerr, unë s'ka, unë ja nxjerr i tanë TikTokut, po s'i kam nxjerr. Nuk bëhet ajo gjë Klajdi, nuk nxirren pjesëtarët ashtu. O tanëve do t'ja nxjerr, dhe Semit do bëhet do t'ja shi fare fisin, kam e presë të bi foto gocës Semit, vetëm se Semi ka pagujt lekët, edhe atij t'ja nxjerr gocën. Je po pastaj i bie me vajt ata te nëna jote vlla, nuk është e mirë ajo gjë. Nuk dush, s'kam asnjë, unë i kam nda nga familja, e di Semi do bëhet, që unë kam 19 vjeç jam nda nga shtëpia. O Klajd, po edhe banditi jo djalë rruge është po. Kemi ça kemi me banditin djalë rruge është po. O ça djalë rruge, o Guq ti je mësu mi, gjë sekond, gjë ti je mësu o o Guq me i majt njerëzit njerë shok njerë i bë hasëm, njerë i bë shok njerë i bë hasëm, më kam bë hasëm që kam bë Vetëm ne jemi vërdallë vëlla. Vetëm ne kemi mbet vërdallë. Tani unë po të them një gjë, meqë je vet, vetëm një gjë vëlla. Lërja njerëz te shpisë mos i posto njerëz te familjeve, ça kemi kemi. Tani Të gjithë edhe një herë i një shajt i një bërë shok të gjithë unë e kam del. Live-in të lë një peshqesh unë një 20 pound që të pish një kafe nga ana ime. Ça të më bësh? Po të lë një peshqesh, një 20, një 50 pound që të pish një kafe nga ana ime, po ta jap adresën ku të vesh ta marrësh një kafe. Po të jap unë 150 pound tani direkt këtë moment. Ore vetëm fik live-in, vetëm fik live-in e shko te një vend që të tham unë vëlla. Ti kisht hash ti dy banane ti dhe ato shokët e tu. Nuk kam shok me vete, jam tek pull vëlla, vetëm. Do të jap 150 pound, ti kisht qish një rubule edhe të hash dhe ja dy banane. Të hash dhe ja dy banane. Right. Me banditin ke drejt vlla, ça problemi ke, ke me banditin, vetëm mos me pjesëtarët e shtëpisë. A të ka frika dhe ty tani se më të bi mas kokë, unë ja shkërdhero banditit, Semi Dubai, unë ja ushqi motët këtë që i kam sha drejt Jo, jo me nxjerr, jo asnjëherë. Fire e nxori vlla. Tani ti pse edhe qimi i vet jap 50 pound, unë s'kam nevojë 50 pound, por shkoj të jap unë aty 150 pound dhe ma jep venin se shkoj unë. Jo, nuk, nuk, po, nuk po më kupton, nuk po më kupton, po të vi si shok. Po të them, lem ta le një peshqesh, një 50 pound që diku, e vetëm ik, fike live-in. Të blesh ti mu 50 pound. Për respekt, vëlla. Po ti le unë 150 ti për shembull. Ke 50 me ti kalu Okej, te 150. njëjti, te njëjti vend ku do të le unë 50 pound, le 150 pound ti. Po rob të botët, te jeti vet. Okej, e fikim live-et. Jo nisu, nisu ti jo, ju, që e fikim live, vi shtyre. Jo, i fikim live-et, vëlla. Vetëm po të them një vend, le një 50 pound që për respekt. Po të le unë 150 ti jo bire dhe të lidhi rumune ati, a kupton që të fusi një qik gishtin në byth ty. Yeah, man, why not, vëlla? Pse jo? E, bravo. E ka një rumune ti. Vëlla, nuk po të them ndonjë gjë. Qa ke me banditin e ke, vëlla? Ka ndodh qa ka ndodh, unë nuk i kam shok. Po jo me nxjerr motrat e njerëzve pjesëtarët e shtëpisë, vëlla. Po ti ke nxjerr Denisin një mijë herë te. Po vëlla. Seriozisht mendon se unë kam nxjerr Denisin? Unë kisha qef të takoj një këtë ju tiktokerave t'ju shoh sa burra të dini mu ballë për ballë gjithë ju tiktokerat. Dëgjo pak, dëgjo pak, vëlla. Të s'vjen kur vjen Londër, të s'ma bëni takim ti mu. Kur kur shante Mojsi Doda nusen e Kozakut, unë i thoja mos me pjesëtarët e shtëpisë vëlla. Unë me Kozakun u shajtëm, po nuk isha unë që e nxori nusen vëlla, e nxori Sa lek dha Semi, tërgo të vërtet, sa lek dha Semi që i dha natën fshatë mu, tërgo të vërtet. Po zgjidh, valla, çfarë më Tregoj ja të vërtet, vetëm një herë bëju burr, me mu ke bë 16 vjet burg i shqipsha motrën, përdor semi të shet. A di që e, e keqe, Ngrënë dajak një herë në ditë. ha? Nuk ishe ngrënë dajak garantuar nga unë ditë për ditë lëvizje kështu afër merë. Okej, hajde, hajde tani nisim për Londër, ti edhe thirre mund takim se do të vi unë vdek në tek pull ty. Për kokë nanë. Nuk kam problem me ty unë, vëlla. Ha? Nuk kam asnjë problem me ty, vëlla. Po si ka mundësi, a di qa, a di qa, a di kush është grupi jot më vëlla, a di si e grupi më i fortë në Londër, i ke degjeneruar tan shokët e tua bir. A di se të kisha grup Albanians, unë nuk kisha shi motrat me bandit, jo kisha shi motrën 99% të Londrës kisha shokët e tu, ato që ke pas shok ti. A di se më A di si kush janë, a di kush janë Albanians? Po e bën prap njëjtin gabim, vëlla. Po përmend Po njerëz zoti mos flas tamam, vdek nana, shokët që ke pas ti, për kokë nanës unë për Londër, ato jash. Clyde, Clyde, po ta them, mere, mere pa folur. Po përmend njerëz të shtëpisë, ki kujdes vëlla. Kaq. Po s'po i shaj, unë po them ato janë, ato janë makarderrat në Londër, këto tjerë janë barikar, janë gjithë. Nxjerr, po nxjerr njerëz të shtëpisë Clyde në TikTok, vëlla. Ore gjë mos e tha, ato ore do t'i ore do t'i nxjerr me radhë, unë jam të të thanë, grupi Albanias, po të kisha shokun ato ne, a kupton si që ke ti që i ke dali ke shajt, po të kisha shokun ato, unë ja kisha shi motën dhe shtëpi bajt, ja kisha shi, ja kisha shi zorrët e barkut time. Okej, hajt bëhemi bashkë ne dy pastaj. Vetëm bo përmendë njerëz të shtëpisë, bo nxorë njerëz të shtëpisë. Po Aty ti nuk të vret, ti të vret gjumë për lek o bish, ti të vret me i pa besë o guq, për Një zotin. karrot kari do bëj 30 vjet burgun për ty, 35 vjet. Po ti s'bo 30 vjet burg këtu në Londër, se ti të pret mbesë, shoku, nuk bë lek. Rëp shtëpie ti s'ja vlen as një vit burg, rëp. Ore ti je ma i pa besë jo kush që ekziston, ty tjetri të sha në babën e vdekur, të sha nanën, të sha kreta, të jep lek, të shan prap, blen makinë, të shan familjen, të shan babën e vdekur, blen makinë, të çon psikiatri, të fut në Edhe burg, s'paj ma si. mori makinën sa mirë. Kre, kreta ti bën tjetri më burri dhe atë dhe prap se pranon ti si je zhburrnu total. Mu mbin o shok se jam njeri pa njeri dhe mu më qesin shok të mi në prit. Por ti që i ke E, unë po nisem se kam sa punë me bë, vlla. Do bëj sa gjëra të mia, po dëgjoj pak. Unë po ta them ke gabuar e po bën gabim të madh që po nxjerr familjar të njerëzve. Itali do mi bo si servil banditit, orti ti e psu ti bo servil gjithë Shqipërisë. Ore ai më fut, më futi në burg 6 muaj e ti po më thua mua po bëj unë servil. Ato që spion ti ti su futin burg ai ti su ai thot a spion ti to unë si jap ha se kush është spioni për ju. Pyet, pyet baba Unë Sami. mendoj, gja, gja, unë mendoj se 80% e çunave këtu që janë në Londër, 80% janë spion o shok, dhe 80% pusin njëri tjetrin në burg, 80% grabisin njëri tjetrin, 80% djegin njëri tjetrin, 80% vjedhin njëri tjetrin në shtëpi bari. A kupton? Këta kam kuptu në Londër unë. Kaq. Këta kam kuptu. Po ty, Kaq, vetëm kaq do shikosh vlla. Pip pip. Po qa me qiku ti o gor ti zot në tja, kupton ti se të ka bo semi, të ka bo semi, të ka bo si vegël o shok, ta shan nanën kur doje, ta shan motrën kur doje, të futi dhe diploma. Mira, kush ti futi diploma ti, e ke bo llogarit? Nuk e di vlla se s'mirem unë me koment. Semi Dubai ta ka bo për edhe ty edhe në 7 metër, edhe në 7 metër sa ja fut në diploma. Semi Dubai ja bani. O vlla, rri banditin ti, jo familjen e banditit me postime vlla. Unë e ke ti se qa bëj, unë jam të tha rri ti, rri ti nanës tane që ke bo nanën tane me vra vetën o shok. Babën tanë, kosët e babës Babën tanë, kosët e babës Ej, me hangur një plëm ashtu bën si më i forti i TikTokut, me një plëm ke rënë byth. Unë u shirop një për një që nga ti kërë të të kërë dhe me radhë. Me dy pluma, ti, More me ndalë mu me pluma si që kanë dalë ty, po unë vdek në e them gjyre të qif qarep, nuk e Me di një se më plëm të të rrëzuar. rëp. Për zotin rëp të shtëpisë, ej, daleve nga xhami rëp direkt. Prej ta... Na, me lokacion hapur. Si qa ka, kjo ka komplet. Ej, Okej, mua më vi me tre arme, Okej. prap nuk bie. rëp. okej, a ke telefon Një tjetër plëm, ti? fu, fu. Dale, dëgjojnë çik, A dëgjojnë. ke telefon? Ju jeni piva. Kërcet shu plaka. Ah, më vjen gjina për ata plaka. Tre, ma janë bytë pse, për ato të që fole, na rrufsh tënë familjarët tu, na rrufsh ishto bole. Ma, unë nuk po them ndonjë gjë. Ti dhe bolet në buzë. Ke problem me filanin, rri filanin që ke Ka probleme. probleme me filanin, po, do të shirop ti dhe filanit. Kam probleme me ty, po, do të shirop ti dhe ty. Unë jam Klejt Okej. Kurti dhe nuk dorëzohem për asnjëherë, sidomos ju, ju veglat e TikTokut, ushtarët e Semi Dubai, Nama, ja u nama, shirop. nama, adres, nama adresën të marr një Uber, hip në Uberin me live hapur, hajde pak tek unë, jam vetëm e ne. Ku je ti, qa veni je? Na ma adresën ta nis Uberin tani, të nis taksi. Ore qa veni je tjere që Ore të nis një taksi vlla. Ha për lokacionin ku je. Ty do, e, do të Ore po ma bën një serioz mërti, ku qa veni je ti Ti je Klajt, e di sa të bukur do e kesh. ë. Dëgjo mua. Ke problem me banditin, mos ja nxjerr njerëz të shtëpisë banditit vlla. Fishi servile ka kap frika tani se thot po më gjytë mu mas koke, shi se ka kap frika. Sa herë se vini ma merri kari ngoj për a di çka keni gjatë mirë ju shqiptarët e TikTokut se kur mu ndodh ndaj incident vini ma merri kari ngoj për famë gjithë respekt ju rrit zoti gratë e fisit e ja u shifsha ju lofsha me barrë për vitri. Ti e për zotin vlla nuk kam nuk nuk e di vlla. Vdisi për fami, vdisi, vdisi për fami, Mua të vdisi. vinë njerëzit me plem rob dale. Vdisni për famë, vdisni, vdisni për famë. Dëgjo vlla, unë nuk po them Jepi lokacionin pra, ha, jepi lokacionin, a je burrë, jepi lokacionin të të vi unë, e di se të presësh mbes, po do të vi dhe ty, për kokë nanës, të vi unë, ti e di që të vi. Pres mbes. Për kokë nanës unë të vi, mbrap zoti. Unë duhet bëhem shok me ty vlla. Kemi të njëjta probleme. Nuk ke shok ti, o bish një njeri që nuk ka shok, Rahmetliun që nuk i jeton babën e vet dhe nanën e vet që e ka për zgjalli dhe nuk e leri një ditë të flejë qetë, nuk ka shok asi njeri ai. O gjit qa po bën o ti Klajdi mos shan rob të vlla po çan këty. Ore këta po i them, bo përmendë njerëz të shtëpisë, ke probleme me O Klajdi për çfarë këtu në TikTok ti si e për fan ti je. I se po ta shi familjen dhe ti po ta shi. Una unë të qi rob të shtëpisë të mbaj në ajër për 24 orë vetëm ti nga shtëpia. Ore këta po Una të qi fisin të mbaj për 24 orë të mbaj në ajër, të qi qa të ka gjaku shtëpisë. At, o, o, mos Vetëm u e lodh, mua, o Bilal, po, mos u, o Bilal, mos u lodh fare vlla. Ky është, këta do ky, ky do famën. Ore o, o Guç, ma dërgo çik lokacionin e këtij po e di vlla. Këta fut vet live hapësh o rrot kari rob. Po nuk e thotë, ky është i djegur e këta e kanë larguar gjithë për famë të gjithë. Po ti çfarë po bën këtu gojore për famë, nuk po bën ti piç këto i këtit. 200 djalë na bën si kompetentin e si i forti piç. Na e ngësh karin ti ne shan njerëz na rob. Hajde ti nga shtëpia, po si qiva rob të shtëpisë unë personalisht. As më një as të një që më shan na rob ti mua, të qifsha rob. Ore, a ke problem me, me banditin? Ziu me banditin, pse ja poston motrën e banditit, vlla? Po ikëm me këtë bythqirin, zbritën na live këtë piçkën e. Po vllai çka ke bërti? Hajde se do vi javës tjetër unë aty më ke vlla. Ore vlla, vetëm po i them këtij më vjen gjina në herë për këtë piçkën, po ky paska qenë djalë më. Ore ky është ordiner, legen e kanë.